Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka njoftuar se kauza e tyre tashmë do të shpërndahet në qytetet të ndryshme të Shqipërisë, duke i bërë thirrje qytetarëve nga rrethe të ndryshme të bashkohen. Ndaj dhe ajo do të ndalet në qytetin e Durrësit pas ditën e kësaj të premte. Çështja e teatrit kombëtar tashmë na takon të gjithëve, nuk është më një çështje artistëve, nuk është një çështje vetëm e kryeqytetit, por mbar kombëtare, kështush prepër Adrianet, shyqyri Myrtollari. Fakti që dhe Durrësi është prekur vitet e fundit nga shkatërimi shumë vlerave të trashëguara nga ndërtimet pa leje, bën që nisma në mbrojtje të teatrit të ndalet sot pikërisht në qytetin bregdetar. Kauza e teatrit i ka tejkaluar Tiranën, tani i përket gjithë shqiptarëve. Ajo çfarë ndodhi në Tiranë nuk i përket më tashmë vetëm teatrit, po aty u tentua të vidhet prona publike nëpërmjet shkeljeve ligjore, nëpërmjet shkeljes së demokracisë. Me dhunë dhe kjo i përket tashmë një çështje për gjithë Shqipërinë, nuk është më vetëm për Tiranën. Atim nëpërmjet formave të tyre jo demokratike u shkelën të gjitha të drejtat qytetare dhe po prishet prona publike. Një pronë e cila na takon të gjithëve, është një trashëgimi kulturore. Fatkeqësisht Durrësi ka përvoja të hidhura, është një plagë ende hapur të problemi i shkatërimit të trashëgimisë kulturore, si me Velirën, si me lagjen romake tek Pranvera. Aleanca për teatrin ka paralajmëruar një takim për t'i kërkuar mbështetjen qytetarëve dursak për të mbrojtur dhe për të ndërtuar teatrin aty ku ishte dhe ashtu siç ishte. Atëherë Aleanca për teatrin ka vendosur që të bëjë një takim në orën 5 përballë Pallatit të Kulturës për të kërkuar mbështetjen e dursakëve. Myrtollari thotë se parashikohet që pjesëmarrja të jetë e aktivistëve qytetarëve, ku do të hartohet edhe peticioni në mbrojtje të teatrit. Presim një pjesëmarrje nga aktivistët, nga ata që e ndjejnë vërtet dhe presim që të jemi të shumë, tani nuk e dim, do shikojmë reagimet, do bëhet në formën e peticionit. Aleanca për mbrojtjen e teatrit rikonfirmon vendosmërinë e saj për të vazhduar luftën e mnisur në mbrojtje të trashëgimisë kulturore.